mundësirë studentëve tanë, të cilët praktikisht me anti-sistem janë studentët më të keq trajtuar në Evropë. Sepse kontrolli njohurive në kushtet tona të internetit, në kushtet tona të vështirësive të sistemit arsimor, nëse bëhet vetëm në fund vitit, ne do kemi vetëm studentë të prapambetur dhe studentë me rezultate të dobta. Prandaj duhet ndryshuar ky sistem dhe që ndryshoj ky ai sistemi kujtësve, sistemi kontrollëve detyrave, sistemi i konsultimeve vjetore, ai sistem nuk mund të realizohet pa rritur incentivat financiare për profesoratin. Edhe në mënyrë që të kalojmë këtë fazë, duhet se zbën që profesorati trajtohet më mirë financiarisht, të jepet vetëm kompensimi i kohës që aktualisht shpenzon jashtë universitetit, ta shpenzoj brenda universitetit. Edhe ky kompensim duhet të jepet nga qeveria. Ky është thelbi. Së treti, unë ju bëj thirrje rektorëve të universitetit publike. Kishte një përmirësim herë fundit në konceptin e diskutimit të rektorëve të universitetit Tiranës, por ju bëj thirrje gjithë të mbajnë qëndrim lidhe me këtë protest. Ky është shansi i fundit për të bërë një ndryshim në arsimin e lartë publik. Prandaj, kryetarët konferencë rektorëve i bëj thirrje të mbledhë konferencën e rektorëve edhe të mbajnë një qëndrim publik. Ju kujtoj që në vitin 2004 rektorët kanë mbajtur qëndrim edhe kanë mbështetur lëvizjen e profesoratit. Kujtojmë ka qenë atë kohë Shezai Rogaj, Ibrahim Hoxha, ai i Shkodrës, Majer Domi mos gabosha, të cilët e mbështetën protestën dhe kjo i dha një hov lëvizës universitare që në zorë si epilog një kthesë të madhe me rritje të pagave dhe me financim të mëtejshëm të universitetëve në atë kohë deri në 70-80%. Kështu që edhe tani shpresoj që rektorët e universitetit përndryshën nëse nuk marrin një qëndrim caktuar, do të ngjenë në histori si obskurantist që duan ta mbajnë universitetin këtë gjendje këndete, edhe duan që studentët shqiptarë mos studion këtu, por të ikin në Evropë me gomonën Angli dhe këtu të na vinë ashtu siç mendoj që nuk do vinë studentë nga Bangladeshi për studiuar këtu, unë besoj që ato do vinë thjesht për ta pasur transfer për të vajtë emigrant në Evropë. Kështu që kjo reklama e studentëve nga Bangladeshi, them më mirë të ftojmë studentë shqiptarë dhe të kryejmë kushte studentë shqiptarë, sesa të mësojmë gjuhën e Bangladeshit në mënyrë që të mësojmë ata. Ne kemi gjuhën shqipe dhe jemi këtu profesor të studentëve shqiptarë. Gjithashtu, jeni ndjeni të gjithë si stafe, i kemi kërkuar dekanëve që të mbledhin asambletë e personelit akademik. Bilet janë zgjeruar, ne kemi quajtur në asamblet përgjithshme atje, sepse të fusin aty personeli ndihmës akademik dhe administrativ dhe qeverisë studentore, përfaqësuesve të studentëve, që të diskutojnë lidhje me temën e peticionit, çfarë qëndrimi do mbajnë ata në lidhje me këto element dhe të tjera. Pasi ne kemi theksuar në peticion, pavarësisht se ai është shumë i konsultuar që nga viti 2019 me stafet akademike në VMC dhe është një epilog i një mbledhjes së shumë opinioneve dhe prandaj them që është relativisht i kalkuluar dhe ka patur rezultat, edhe media ka theksuar, por edhe profesorati ka theksuar që në total ai përfshi në kushtet aktuale disa nga problemet themelore që shqetësojnë arsimin e lartë publik, por jo vetëm. Parama jemi të bindur që ai nuk i përfshi të gjitha, sepse gjatë rrugës patjetër të gjithë jemi dakord që ka probleme të tjera ndoshta edhe më të mëdha që nuk janë evidentuar, por që ka nevojë të targetohen. Dhe si të tilla është e nevojshme mbledhja e stafeve akademike nëpërmjet një mbledhje të zgjeruar të asamblesë së personelit akademik. Kështu që indiferenca këtyre dekanëve më shqetëson. Ata janë votuar nga personeli akademik, e di që kanë preokupimin dhe ata për zhvillimin e arsimit të lartë publik dhe për zhvillimin e fakulteteve. Kështu që mos vonojnë për të mbledhur këto stafe, në mënyrë që mos kalojmë në ato hapin e dytë që të mbledhim firmat apo jo, që të mbledhim të vetëm lidhet asambleja e personelit akademik. Ajo çfarë duhet dhe çfarë jo lem gjithë fakulteteve është që të vazhdojnë këtë proces sepse është shumë i rëndësishëm. Së treti, pikat e peticionit dihen dhe janë përsëritur, Por zoti kryeministër i bëm thirrje se tani aty mbetet epiqendra. Përmendim kryeministrin, ne kemi fjalën edhe për Këshillin e Ministrëve në tërësi. Po i drejtohemi atij sepse mendojmë që ai e ka mundësinë edhe nga formati si e ka qeverinë, e ka tillë që ai vendos mbi gjitha. Kështu që i themi mos i merr personale gjërat. Juve ju drejtohemi sepse ju jeni sot drejtuesi i qeverisë. Do i drejtoheshim një qeveri tjetër nëse do ishte një tjetër sot drejtuesi i qeverisë. Ju drejtohemi sot sepse sot gjendja e arsimit lashtë është në pikjat edhe në pikën më të ulët të saj, saqë kemi zbritje
të numrit studentëve, mbyllje degësh, largim studentësh nga universitetet publike në universitetet private, një hemorragji studentësh, pra sepse universitetet publike nuk kanë kushte të zhvillimit qëndrushëm dhe kushte mësim-dhënie dhe mësim-dhënie nuk kanë laboratore, siç tham. Në këtë prizëm, hidhi syt nga universitetet, mos u merr me çështje personash, mos u merr me biografi, kështu të metodës IRS sigurimi i shtetit dhe meqense është fjala këtu, jam shumë i kënaqur që më ka përmendur dhe më ka dhënë pak sa famë, se më thënë drejtën se kisha të nevojshme famën, po meqense filloi kryeministri që kryetari i sindikatës profesoratit nuk e meriton me qenë kryetari i sindikatës profesoratit. Pari herë un jam i zgjedhur nga shilli drejtues dhe jam për këtë që nga 2019, kështu që deri në 2023-shin sa të jap dorëheqje, sa të mbyll mandatin, natyrisht do ta kem këtë mandat dhe duhet i përfaqësoj ata që më kanë zgjedhur për këtë mandat. Dhe natyrisht mos jetë merak stafi akademik, ndihmës akademik, se Sanë Kollaçin e njohin gjithë. Që nga shkolla të diçare, ku megjithëse e kanë pasur një orë gjys shkollën larg nga shtëpia për arsye se ashtu ishin organizimi i fshatrave dhe i shkollave. Edhe ta di kryeministri se nuk e kam nxjerr me mik notën mesatare 10 nga klasa e parë në klasën e 8. Shkollën e mesme e kam mbaruar në konvikt sepse e kisha larg shkollën e mesme. Por ta di kryeministri që përveç në vit parë që kam nxjerrë 9 edhe në vit tret 1-2, në vit 2 dhe 4 kam nxjerrë gjitha 10-ta, edhe mos qetësohet, nuk ka të bëjë me person që ka nga rruga edhe ka ardhur në universitet. Kështu që u detyrohem pak mos tregohem shumë modest këtu sepse ai mendon që ka të bëjë me ignorant këtu. Ai mendon që është vetë në majën e Olimpit, i ka arritë gjitha, edhe ka gjithë dijen e botës.